Një studim ka treguar se gratë pa një burr në jetën e tyre janë më të lumtura. Pikërisht kjo ishte edhe tema e emisionit Shqipëria Live, ku e ftuar ishte edhe opinionistja dhe gazetarja Jacqueline Legatari. E pyetur mbi raportin në çift, ajo tha se mund të jesh e lumtur edhe vetëm pa një mashkull në jetën tënde. Gjatë bisedës, gazetari ka drejtuar një pyetje duke i thënë se të gjithë pasurinë që do fitosh, kujt do t'ia lësh trashëgimi, nëse nuk ke një familje, dhe Jacqueline i është përgjigjur se do t'ia lërë maceve të saj, ose do të bëjë një vepër bamirësie duke i dhuruar për fëmijët jetim.